Jemi rikthyer sërish në studio, tani do të lidhemi drejt për drejti nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me zonjën Marsida Bjauçak, themeluese dhe CEO ose shefe ekzekutive e Expand to Market. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Atëherë të futemi drejt për drejt në temë. Ne do të flasim më gjërësisht mbi mënyrën se si kompanitë shqiptare, por edhe individët shqiptare kanë fjalën të trojeve shqiptare, se si mund të aksesojnë tregun më të madh në botë atë amerikan, se si mund të kenë akses, çfarë mënyrash duhet përdorin qoftë edhe online. Pyetja e parë, cilat janë mënyrat që bizneset shqiptare në këtë mënyrë të kenë një akses dhe të rriten më shumë duke pasur këtë akses në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një shërbim që ju e ofroni dhe ofroni si asistencë? Para se të hyjë në atë temë, thjesht të prezantohem pak. Unë kam gati mbi 11 vjet këtu në SBA dhe kam eksperjenca të ndryshme ku bëhet fjalë për shitje në industri të ndryshme që kanë të bëjnë me klientë amerikan, por gjithashtu dhe social media dhe digital marketing. Dhe gjëja më e mirë është që kur një kompani lançon një produkt apo një shërbim që ata ofrojnë, duhet të kenë të dyja këto strategji, si shitjet, si marketingut, duhet të dinë shumë mirë se çfarë janë duke bërë, sepse të dyja pa njëra tjetra nuk bëjnë. Nëse ti për shumë thjesht shpenzon para me marketing, por nuk ja ke haberën e shitjeve, ose mbase nuk di strategjinë e dur të shitjeve për të gjetur këtë target audience, këto klient që ti je po i kërkon, atëherë do jetë një fail, do jetë një nuk do arish të depërtosh në këtë treg i themi ne të madh. Një nga këshillat që unë gjithmonë i them klientëve të mi të paktën ose njerëzve që unë bisedoj, është gjithmonë të bëj një kërkim të competitors që janë pak a shumë konkurruesit e tyre. Dhe të shikojnë çfarë bëjnë ata, si e reklamojnë veten ata, si është mbase mënyra e shitjeve. Dhe gjithmonë i them, shko bëj subscribe te newsletter, më thënë ato emailë që ata dërgojnë, edhe shiko çfarë janë duke dërguar, sepse ata në konkurrenca jote kanë qenë në industri për një kohë më të gjatë. Dhe nëse ti arrin të në një farë mënyre kopjosh ose të tregosh të njëjtën vlerë që hej, thjesht sepse janë një kompani nga Kosova apo nga Shqipëria, nuk do të thotë që nuk mund ta bëj punën e dur, atëherë ti do kesh më shumë sukses. Marsida, një gjë tjetër ku Në fakt, kjo që thoni ju është shumë inspiruese, sepse praktikisht ju po thoni që në rast një kompani shqiptare apo e Kosovës arrin të përfaqësohet mirë, atëherë ka mundësi të barabarta me tregun amerikan. Megjithatë, ju e njihni shumë mirë ëndrrën e famshme amerikane të shqiptarëve, por kur bëhet fjalë për kompani që e kanë bazën në Shqipëri, si ndihen ato? A ndihen ato gati ose a duhet të ndihen gati për të konkuruar në një treg si ai i Amerikës? Do të them të njëjtën gjë që i them të gjithë njerëzve që më kontaktojnë për të bërë seanca strategjie, nëse ka lidhje me shitje dhe marketingu. Nëse ti nuk je duke bërë biznesin online dhe thjesht po fokusohesh të shitësh nga një dyqan fizik, nuk ke për të bërë sukses. Më vjen keq nëse ka njerëz të tillë që janë akoma thjesht fokusohen në dyqanin fizik. Mund ta mbash dyqanin fizik, por duhet të jesh më 10 hap para në një farë mënyre, që të fillosh të kthesh çdo gjë digjitale. Të gjithë, edhe kam vërë edhe në Shqipëri, dhe pse kam kohë që jam larguar, po bisedoj me miqtë e mi aty, të gjithë kanë filluar bëjnë dhe në Shqipëri blerje online, bëjnë shitje me anë të mënyrës digjitale. Kështu që çfarëdo produkti që ti ke, mjafton që ti të përdorësh resurset e dura, duhet që të marketosh te audienca e dur. Nuk mund të thjesht fokusohesh, hej, do hap një dyqan, për shembull në Tiranë, edhe do pres nga qielli që 1% e njerëzve që do kalojnë rrugës do vinë te dyqani im. Kjo ka mbaruar si Pra duhet shkosh ti tek ta njerëz, tek ky target i synuar. Po, dhe duhet të jetë çdo gjë digjitale. Nëse ti nuk je më atë që ti po ofron, nuk është në një farë mënyre në majtë të gishtave i themi ne, që unë thjesht mund të them, hej, më pëlqen ky produkt, apo nëse është një veshje, apo në një kozmetik, nxjerr kredikartën, e blej online dhe më vjen nesër në shtëpi. Kaq, është shumë e thjeshtë sa unë të vishem, të kërkoj nëpër dyqane për atë produkt dhe e gjej apo se gjej. Prandaj i them të gjitha biznesve, kudo që janë, nuk është thjesht e thënë në Shqipëri, që çfarëdo që po ofrojnë, të mundojnë të kthejnë të paktën një pjesë të atij biznesi digital, edhe të fillojnë me shitje online.
Ndërkohë, sa njohuri kanë bizneset shqiptare në aspektin e burimeve njerëzore, sa njohuri kanë për të futur në tregun amerikan, sepse, dakord, ka shumë njerëz që kanë një kompani, kanë edhe njerëzit e aftë, por mungojnë njohuri tjera. Të thënë të drejtën, kjo mund të duke që sharake, por shumica e kompanive shqiptare nuk ka rëndësi nëse kanë produkte digjitale apo produkte fizike, nuk është se mendojnë vërtet, mbase ka një ëndërqeshje sikur të deportohen në një treg më të madh si ai tregu i Amerikës, por nuk është se kanë konfidencën e dur që mund t'i arrijnë ndonjëherë. Dhe e kuptoj pse, sepse nuk din nga t'ja nisi, nuk din kë të kontaktojnë, kë të bisedojnë, që çfarë duhet të bëj, që të deportojnë në këtë treg dhe të quajmë barazim me çdo kompani që ofron shërbime këtu në Amerikë. Dhe kjo është një nga gjërat që neve japim si shërbim, është strategjia për të arritur për të kuptuar që çfarë duhet bërë dhe si ta kuptosh dhe atë kulturën amerikane, sepse kultura jonë që është këtu në Amerikë është pak ndryshe me mënyrën se si bëjmë biznes në Shqipëri. Dhe ka shumë ndryshime, prandaj nëse ti nuk e di çfarë do të bësh, nëse është reklamim, do kesh një barierë që nuk do arrish të deportosh. Prandaj gjithmonë duhet të nisesh, nuk është e thënë të nisen të më pyesi mua, po të gjenë specialist që kanë eksperiencë me kompani të ndryshme, që kanë ndihmuar për të deportuar në SBA. Dhe kjo mund të jetë e çfarë lloji industrie, mjafton që është një produkt që mund të blihet online apo një shërbim që mund t'ipen online. E ndërkohë, cilët janë sektorët më shumë prioritar që mund të aksesojnë tregun amerikan, por edhe ata që kanë më pak mundësi në varësi të produkteve që ofrojnë, sepse jo gjithçka mund të shitet në një treg caktuar? Po, shumë e vërtet, ka industrira që në 2021 që po flasim janë më të thjeshta, këto janë industrirat nëse kanë kompani të tjera marketingu, nëse kanë të bëjnë me programimet e aplikacioneve, app development, ose dhe kompani që merr me website design. Pra gjëra që kryesisht shërbime në distancë. Shumë fare. Po, janë shërbime në distancë dhe nuk është se kërkohet ndonjë anglisht e thellë në farë mënyrë, sepse normalisht dhe anglishtja nëse persona që punojnë në një kompani nuk e di mirë anglishtën, do e ketë vështirë të bisedojnë me klientin dhe çfarë kërkon klienti. Po këto e kam parë si rritje që shumë kompani, nëse ju jeni në këtë industri, nuk ju pengon asnjë gjë për të bërë, i themi ne, tap on the shoulder, që i bëjnë trokit në derë dhe thuaj, hey, prezantohu, shpjegoj pse duhet të vem me ju dhe mos të fokusohen shumë thjesht te çmimi. Dihet që çmimi është më i lirë krahasim me tregun amerikan dhe çfarë ofrojnë kompanitë tu, po të arritën dhe me vlera që, okay, unë mund ta bëj të njëjtën punë, kam të njëjtën vlerë, por normalisht kosto dhe më i ulët për ty. Marsilda, për ta bërë pak më praktike, me që si ju tani më prej vitesh jeni një profesioniste që operon në tregun amerikan, nëse një biznes shqiptar ka dëshirën e mirë për të rritur dhe për të mbërritur edhe në Amerikë, sigurisht që duhet nisë me prezencën e tij online, por konkretisht, çfarë hapash duhet të ndjek ai për të arritur te ju? Po, do me thënë, si thash, nëse ata e kanë të paktën strategjinë e kuptuar se çfarë hapa që duhet ndjekur. Një nga këshillat që unë jap klientëve të mi është mënyra se si klienti do të shikojë ti online. Nëse ti në social media, LinkedIn është një nga platformat që rekomandoj të gjithëve që ka një biznes, sidomos një biznes që ofron shërbime, të bëjmë pjesë, po dhe të jenë aktiv duke dhënë vlera. Një gabim që e shoh te shumica e bizneseve dhe bizneset këtu në Amerikë është që hapin social media platforms ose këto platformat e social medias për të promovuar produktet. E dim që ai është gali, por vetëm promovojnë produkte dhe themi shiko çfarë po shes unë, shiko blini këta 10% ulje, kur në fakt ajo që duhet bërë është ti të tregosh vlerë te audienca që ti po targeton, duke dhënë mbase këshilla, duke mbase bërë një blog, duke bërë video tutoriale për audiencën që ti po targeton, nëse është të përdorë produkti apo dhe për shërbimin, dhe të jesh sa më profesionist, të jetë një farë informacione që nëse unë jam një klient të pash rastësisht në LinkedIn, kur unë të vete te website i juaj, kur të vete tek mbase LinkedIn-i profili i faqes tuaj, dua të arrit të kem një farë intuitë që okay, këta e din çfarë po bëjnë, sepse shiko, kam postuar gjithë to këshilla që mua më vlen, pse ti marr në telefon dhe ti pyes
çfarë tjetër ofrojnë, apo nëse mund të më ndihmojnë kompaninë time për këtë produkt apo shërbim që po ofrojnë. Pra gjithmonë duhet keni shumë kujdes që mos thjesht të promovoni veten, për të dhënë vlera dhe këshilla audiencës që ju jeni duke targetuar. Pra duke krijuar kështu edhe një lloj afiniteti, një komunitet. E qartë. Ndërkohë, gjithashtu Marsilda, një punë tjetër që ju e bëni është motivimi i të rinjve përveç kompanive për të aksesuar tregun amerikan, për të zhvilluar karrierën, për të bërë një master, për të shkolluar më tej dhe për të mirësuar në total karrierën e tyre. Si bëhet kjo? Nëse, nuk e di nëse keni parë intervistat e tjera që kam bërë, po një gjë që i them gjithmonë të rinjve shqiptar, kujdo që unë bisedoj, është që mos të fokusosh shumë që duhet të mbaroj një fakultet, duhet të mbaroj një master, që unë të kem një farë suksesin e jetë, sepse mënyra se si çdo gjë është rrjedhur dhe çdo gjë është bërë digjitale, ty në të vërtetë nuk të duhet fakulteti. Unë kam 2 fakultete, një nga Shqipëria, një nga Amerika dhe një nga universitetet më të mira këtu në Amerikë, dhe nuk është se më ndihmuan për të hapur biznesin dhe për të bërë biznesin tim të suksesshëm. Sepse shumica e informacioneve që ne kemi në libra sot janë pak si outdated, janë pak informacione të vjetra, që nuk është se rezultojnë më me çfarë po ndodh tani në industrinë globale. Prandaj nëse ti ke një farë pasioni ose mbase do të bësh një karrierë duke punuar nga shtëpia, sinqerisht thjesht hap YouTube dhe shiko tutoriale, bëj praktik. Fillo duke bas edhe bërë vullnetar diku, unë kam pas gjithmonë në kompaninë time mundësi internship i quajmë, që të jenë vullnetar, për të mësuar dhe ata persona kur kam mësuar i kam dhe punësuar. Kjo është një mënyrë që unë i motivoj dhe biles kam goxha punonjës që kam shqiptar, nga Kosova ose Shqipëria, si për t'i motivuar dhe për të hapur sy që mund të arrini çdo gjë, mjafton që ju të dedikoni të mësoni diçka dhe ta bëni në praktik, të dini ta bëni atë shërbim. Nuk ka nevojë fare të vesh në shkollë, tani normalisht nëse do të bëni doktor, është pak ndryshe. Të bëj një ndërprerje. Kjo që ju thatë në fakt është shumë inspiruese dhe është shumë e bukur, por kam përshtypjen që ata që po na ndjekin që janë prindër do kenë shumë konflikt interesi me ne sot. Është shumë e vërtetë dhe mbaj mend që kur unë dash dorëheqje nga korporata, prindit e mi kanë qenë gjithmonë shumë idhën pas shkollave, bëj shkollën, mos puno, vetëm bëj shkollë. Dhe mendoj që nëse unë, ato vite që unë kam harxuar me fakultete, do kisha harxuar me karrierën time duke mësuar, duke praktikuar, mendoj që tani do isha shumë herë më përpara, dhe mbase mund të isha dhe multimilioner, nëse unë vërtet do isha dedikuar. Po jo të gjithë e kanë atë fokusim që nëse unë s'vete në shkollë mund ta mësoj pa shkollën. Jo të gjithë e kanë atë, duhet të kesh një farë konsistence dhe dedikim shumë të madh që unë vërtet do ta mësoj këtë gjë me apo pa shkollë. Dhe shkolla nuk është për të gjithë, mendoj. Kupton, secili mëson me mënyra të ndryshme, jo të gjithë e kanë ekonominë, dhe ka njerëz në Shqipëri që janë të varfër, thjesht nuk kanë para të ikin në shkollë, por kjo nuk do të thotë që duhet të dekurajojeni. Vazhdoni, hapni YouTube të gjithë, keni internet, hapni telefonin, mëso, nëse është mbase thjesht të mësosh social media, apo të mësosh aplikacione, programim, janë gjëra që ti ke programe falas për t'i mësuar. Coursera, ka shumë YouTube, ka aq shumë kanale dhe website këtu në Amerikë edhe në Europë që japin kurse falas, komplet falas, kështu që është gjithmonë gjuna e them në një farë mënyrë që ta mos shfrytëzohen mbase këto mundësi. Kam lek për mos ta shfrytëzojmë, tamam, ajo ishte fjala e dur. Mbase në këtë aspekt është edhe mentaliteti ose mënyra se si ne jemi mësuar për të rritur gradualisht, pra është shkolla, pastaj pas shkollës është edhe puna. Mbase duhet ndryshojë edhe ky mentalitet që me sa shoh në disa vende edhe po ndryshon. Po, dhe mbaj mend që për shembull disa nga skuadrat që kur i pagoj, ata marrin më shumë para se çdo kishin marrë me atë fakultet që ata kanë mbaruar, por duke punuar më pak orë. Pra edhe ajo ka vlerë. Që po, ka vlerë, në një farë mënyrë shkolla të ndihmon, nuk po them është prap informacion, por nuk është pengesë. Ti mund ta mbash në shkollë, mund ta bësh, ta kem në xhep. Unë kam shumë njerëz që punoj dhe njerëz që kanë biseduar nëse janë sipërmarrës, që kanë mbaruar mbase për juridike, të themi, dhe po bëjnë diçka komplet ndryshe,
Paman ajo gjë po I bën shumë herë më para se ç'do bëni nëse do gjeni një punë si jurist. Flasim atë që është. Dhe duke punuar nga shtëpia, me pijama, me atë ngrohtësinë tënde pa harxuar shumë para duke dalë për jashta, duke marrë taksira apo makina dhe tjera. Pra nuk është e pamundur, thjesht duhet të dish ku I kërkon këto informacione. Prandaj edhe në muajin e kaluar në kompaninë time ne hapëm një YouTube channel ku postojmë trajnime, këshilla për social media, këshilla për shitjen, falas, si të inspirojmë këta të rinj që ti mund të mësosh, çdo që është në internet, nuk ka nevojë që të dekurajoni për atë që doni të arrini. Marsilda, sipas jush, a ka potencial rinia shqiptare për të qenë edhe pjesë e tregut amerikan me kushte të barabarta dhe për t'ia dalë? Pra dua një kundërshtrim tuaj me të rinj shqiptar. Është gjë e parë, mendoj që ka të bëjë shumë mentaliteti. Nëse ti je me atë mentalitet që unë do punoj dhe që ditën e parë dua të bëj shumë para, nuk do ecësh gjatë. Duhet që atë që ti po bën, vërtet të kesh pasion, sepse sado para ti të marrësh, dhe kjo është një gjë që unë kam përjetuar vetë, ku kam bërë punë që I bëra thjesht për para, dhe mbas një viti isha shumë e zhgënjur, shumë e mërzitur në një farë mënyrë me punën, sepse nuk kisha pasion për atë që po bëja, nuk e pëlqeja atë që po bëja. Tani normalisht të gjithë do gjejnë një punë si fillim, por nëse keni një pasion, pse jo, je duke vajtur në punë full time, 1 orë, 2 orë në darkë, në vend që të shkosh televizor, pse jo hap YouTube-in, mëso atë gjë që ti vërtet e ke pasion, dhe fillo praktikoje. Ke website si Upwork, Freelancer, Fiverr, ka shumë website që ti mund fillosh të punosh nga shtëpia, sa orë të duash, me projekte që ti I zgjedh vetë, ose të tjerë që mund të arrisin. Kështu që nuk është ëndra amerikane, nuk është thjesht në Amerikë në një farë mënyrë. Ëndra amerikane çdo njeri e krijon vetë me motivimin që kanë edhe me pasionin që kanë për atë që ata duan të bëjnë. Ndërkohë edhe një pyetje të fundit para se ta mbyllim, një këshill falas për të gjitha bizneset shqiptare që duan zgjerohen, jo vetëm në tregun amerikan, por kudo, sepse procedurat kanë përshtypjen janë të njëjta varesh ku fokusohesh. Një nga këshillat më të rëndësishme që ka të bëjë së mos në gjitjen e klientëve është mënyra se si dërgojnë ato emailët që kanë të bëjnë me shitjet. Shumica akoma janë atë kulturën e para 20 vjetëve, 15 vjetëve, që dërgonin njerëzit emaile ose letra, reklame, dhe thjesht është bli, më bli mua, bli këtë produkt, bli këtë shërbim. Po kjo nuk është as pak duhet komplet ta menaxhoni dhe ta tjetërsoni, duke dhënë vlerë me anë të këtyre emaileve. Nëse për shembull një klient që unë kam ndihmuar janë cyber security në IT space, dhe mbaj mend që emailet e tyre ishin shumë si thosh old fashion, shumë të vjetër. Dhe thash prandaj nuk t'i hap njëri email, sepse ky email thjesht I po thotë që do të blesh të gjë, ne jemi më të mirët. Kur në fakt kur e ndryshon strategjinë, duke dhënë vlera, duke thënë që në rast se nuk e ke marrë vesh, kjo gjë ka dalë në lajme, këto janë këshilla që ti mund të ndihmosh klientët e tu. Dhe pastaj ose të thjesht I hapësh para falas për të vajtur në telefon me ata, sepse nuk do që ti shesësh, po I thuaj që unë dua që të vish ti në telefon me mua, sepse do të më japësh këshilla për kompaninë tonë se si të depërtojmë ne më thënë merr si tip konsulenti themun. Dhe kjo është një strategji që jo shumë e përdorin, dhe mbase nuk e di pse po jap falas, por gjithmonë ndryshoni emailet dhe fokusoni shumë në mënyrën e mesazhit të shitjes që ju dërgoni. Bëni më shumë për klientin se sa për ju dhe shërbimet tuaja. Dhe do shikoni që shumica e njerëzve do fillojnë të ju kontaktojnë, do t'ju marrin në telefon dhe do keni më shumë biznes se sa me strategji që jeni duke përdorur tani. E qartë. Marsilda, faleminderit që ishit në studio dhe faleminderit për gjitha idetë që thatë. Për gjitha bizneset ose individët që na dëgjuan, mund të jetë një mundësi e mirë për ta për të zgjeruar në tregje më të mëdha. Faleminderit. Një gjë që doja të them, faqe për ndërpres. Unë kam hapur një faqe Facebooku që është tamam faqe suporti për supermarketet shqiptar kudo që ndodhen në botë, e ka emrin Albanian Entrepreneur Support Group, edhe këtu unë jap këshilla falas, trajnime falas dhe kanë suportin e bizneseve të tjera që mbase e kanë deportuar në Amerikë, që janë në Amerikë, për të marrë të suportit që mbase nuk e gjejnë. Kështu që gjithë rekomandoj të na ndjekin në Facebook dhe shpresoj të ndihmojmë njëri tjetrin dhe të suportojmë njëri tjetrin.